Bie një granat dore në, Donald Veshaj për erë të parë tregon momentin e vështirë nga fëmiria e ti. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Donald Veshaj është nga personat më të komentuar për momentin për jetën e ti personale. Marrëdhënia komplekse me moderatoren Bora Zemani ka bërë që ai të jetë në qendër të mediave roz. Donse jeta e ti private komentohet shpesh shumë pak dim nga fëmiria e ti. Së fundmi në emisionin e ti Më lër të flas, ai rastësisht ka ndarë një detaj të rëndësishëm me publikun. Teksa po bisedonin me tëftuarin e radhës në emision Arber Hajdarin, pasi situatat e vështira në jetë, aktori tregoi një situatë nga jeta e ti. I njëjti problem ka qenë dhe për ne në Vlorë. Sidomos periudhën e 97-98-ës, bile ne kemi dhe një histori kur unë dhe Romeo kemi qenë duke fjetur dhe bie një granat dore në oborin e shtëpisë. Ne trembemi a shumë sa kalojmë në temperaturë të lartë dhe që pas asaj kohe pas trembjes ne detyrohemi të vëmë syze. Temperatura e lartë kaloi në sy dhe i thonë dhe shumë periudhe si kletshme, është prehur Donaldi. Ju kujtojmë që një javë më parë binjak Donald dhe Romeo Veshaj kanë folur për erë të parë për ngjarjen e rënd të ndodhur në Vlorë 5 vite më parë. Raportohet se vlezrit Veshaj janë dënuar me 2 vite burg për veprën penale plagosje rënd me dashje, kryer në bashkëpunim, por në bazë të nenit 59 të kodit penal, u urdhërua pezullimi ekzekutimit të dënimit me burgim. U bë medije gjithashtu se Prokuroria e Vlorës dërgoi rastin për ishqyrtim në gjykatën e lartë dhe kjo e fundit e regjistroi rekursin duke caktuar si datën e seancës së parë 27 maj. Deri në ato momente nuk ishte asnjë reagim nga dy protagonistët, por gjatë puntatës së para një jave në emisionin e tyre vlezrit Veshaj i kanë thyer heshtjen duke folur për erë të parë në lidhje me ngjarjen. Donaldi sqaroi se kanë pasur vetëm një seancë këshillimi dhe jo një seancë gjyqi, ndërsa së bashku me Romeon ka sulmuar dhe mediat. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.